Operatori i shpërndarjes energjisë elektrike në rrethin e Pukës si ndërpret energjinë elektrike bashkisë së Fusharsit për shkak të debive të akumuluara ndër vite. Kreu operatorit të shpërndarjes energjisë në Pukë ka deklaruar se është negociuar disa herë që të mos arrijë në këtë pikë, por debitë sërish nuk janë likuiduar. Nga ana tjetër, kreu bashkisë së Fusharsit Alfred Qafa e ka cilësuar vendimin për ndërprerjen e energjisë si një shantazh të pastër politik, ndërkohë që ka vlerësuar energjinë e faturuar si abuzive. Ne sot kemi në prerë energjinë elektrike në qytetin Fushtarë të Bashkin, në institucionin e bashkise, në nërshime, në dy nërshime, pasi në në dronin i shumë për 3.150.000 lekë. Pasi ne kemi bënë disa negociata, disa takime, edhe me kryetarin e bashkisë, edhe me shefin e financë, edhe me punojësit e tjerë që janë ngarku për tonë, dhe ata nuk janë përgjigjur. Ndërprerja e energjisë elektrike, mos thënë që vjen shkoqër për pasoja politike të drejtë për drejta, dhe mund thënë që është një goditje e pastër politike dhe një sondazh që i bëhet bashkisë Fusharës, për faktin se unë mund t'jap vetëm faturën e fundit për cilën unë jam njohë dje në zyre nga posta shqiptare. Mund t'rregoj faturën e muajit gusht që thot për ndryshimin rrugor të qytetit Fusharës, e cila është 3.400 lekë të vjetra, që është vetëm pjesa e komisionit. Të dalim nga gushti shtator, është një shumë marramense, e cila vjen me një shumë rreth 14 milion lekë të vjetra. Dhe kjo është një abuzim i pastër ndaj kësaj kompanie që i bëhet bashkisë Fusharës. Kryebashkiaku i Fusharësit fillimisht nuk lejoi ndërprerjen e energjisë elektrike, por OSHE ka kërkuar ndihmën e policisë duke shkëputur forcërisht energjinë në rrjetin e ndriçimit publik në gjitha rrugët e qytetit, të disa shkollave dhe zyrave të administratës së bashkisë.